Në lajmin ndër të tjera do të dishni gripi ka zbarkuar në spitalin Arnaldo Benishani në Gjirokastër. Vetëm në pak ditë janë regjistruar 178 raste. Epidemia gripale ka detyruar Ministrinë e Shëndetësisë të kërkojë shtyrjen e nisjes së procesit mësimor me disa ditë. Me uljen e temperaturës në gjithë vendin është reaktivizuar shtabi emergjencave në prefekturën e Gjirokastrës. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epiplo.dekor. Përshëndetje nderuar shikues të ekranit televizionit Kanal 7 me urimi për një vit sa më të mbar, startojmë edicionin informativ. Gripi ka zbarkuar në spitalin Arnaldo Benishani në Gjirokastër, vetëm në pak ditë janë regjistruar 178 raste me komplikacione të gripit. 178 raste nga 26 dhjetori viti që lan pas deri më sot janë paraqitur në spitalin Arnaldo Benishani në Gjirokastër të prekur nga gripi. Mjeku i urgjencës Thanas Bashari bën me dije se në spitalin është shfaqur një numër i lartë me komplikacionet e gripit, pasi gripi ka kohë që ka prekur vendin tonë. Sipas tij, vetëm në datat 1, 2, 3 janar janë paraqitur 60 raste me komplikacionet e gripit, si diare, temperaturë lartë, dhimbje muskujshë të tjerë. Numri total i vizitave të bëra në spital që nga data 26 dhe këte që kanë shfuar shfaqje e gripit, i komplikacioneve të gripit, jo i gripit, se gripi ka kohë që ka shfuar, po i kanë komplikacioneve të gripit që janë paraqitur në urgjencë, dhe për fëmijët dhe për të rritur, janë rreth 178 raste, nga këta 118 janë të rritur dhe 60 fëmijë, do me në flasim për rastet që janë paraqitur dhe të regjistruar. Nuk flasim për rastet e gripit që ndodhen në familje dhe trajtohen vetë. To që janë paraqitur në spital. To që janë paraqitur, po dijeni që ta që janë paraqitur me komplikacione të gripit. To për mua këto raste janë komplikacione të gripit, jo gripit thjesht. Dhe komplikacione të gripit janë në përgjithësi provëm pneumonit, neumonit, bajamet e qelbëzuara, diaret e shpesha dhe sidomos moshat e mbi 60 vjetë, 65 vjetë, kanë qenë me diare dhe kanë ardhur në rast në gjendje shumë të rëndë. Vazhdojnë të vinë, paktën vetëm për 3 ditët e fundit, po flasin data 1, 2 dhe deri tashi që po flasin, janë rreth 60 raste me komplikacione. Më të prekurat janë moshat e reja nga 25-35 dhe tek plejt që janë dhe me problemet së mundshëmërisë, me tensioni, me zemrën e to, astmatikët janë më të riskuar dhe komplikacionet kanë qenë shumë të mëdhaja. S'mahamne që mos ketë familje që mos ketë sëmur me grip, por komplikacionet, duke qenë dita që nuk kanë funksionuar hallkat e tjera të shëndetësisë përveç urgjencës, sepse s'punojnë as lagjës, as shfatjes. As sot po punojnë? Sot duhet fillojnë ata, sot duhet fillojnë, nuk flasë do të po. Ministri kanë zjerë urdhrin, po të vetëmi që kanë zbatuar të urdhë është vetëm spitali, Gjirokastrës, që kemi dubluar mjekët e urgjencës dhe dyfishuar personelin e infermierëve. Nga 4 që janë atur, ne kemi bërë 8, nga 1 mjek kemi bërë 2, që kemi mbuluar të flukë se ishte pa mundur të përballohesh. Nga 178 raste të regjistruara, 118 janë të rritur e kryesisht në moshës 25-35 vjeç, ndërkohë sipas të njëjtave burime nga Spitali Rajonal, numri personave që nuk janë regjistruar fare në spital është akoma më i lartë. Ditët e para të janarit kanë rritur ndjeshëm numrin e pacientëve që i drejtohen Spitalit të Gjirokastrës. Ndërkohë, ISHE po rekomandon trajtim me medikamente antivirale për gripin me rekomandim të mjekut, kryesisht në mjedise spitalore. Pasi këto medikamente lehtësojnë shenjat e gripit, kufizojnë kohën e sëmundjes me 1 ose 2 ditë dhe parandalojnë komplikacionet e gripit si pneumonit, sidomos në persona që bëjnë pjesë në grupet e përmendura më lartë, të mos neglizhohet asnjë shenjë e gripit, por sidomos vështirësia në frymëmarrje, e cila kërkon oksigjen dhe kujdes shëndetësor të menjëhershëm. Gjithashtu, të funksionojë menjëherë sistemi referimit për kujdes spitalor sipas nevojës. Gjatë këtij sezoni të gripit, përpiquni të menaxhoni stresin. Konsumoni sa më shumë lëngje, fruta, e sidomos ushqime të shëndetshme dhe përpiquni të jeni fizikisht aktiv. Epidemia gripale ka detyruar Ministrinë e Shëndetësisë të kërkojë shtyrjen e procesit mësimor me disa ditë.
Dy ministri në vend urdhërojnë që të mos nisë shkolla gjatë ditës së sotme. Numri i qytetarëve të paraqitur në qendra shëndetësore për shkak të përhapjes së virusit të gripit në Shqipëri vazhdon të jetë në rritje. Gjatë javës së fundit në pediatri janë paraqitur numri i madh fëmijësh të prekur nga gripi, ndërkohë që prej 3 ditësh vendi po përballet me temperatura shumë të ulta, të cilat do të vazhdojnë në ditët në vazhdim. Duke krijuar kushte të favorshme për përhapjen e mëtejshme të virusit, me qëllim kufizimin e mëtejshëm të hapërisë së virusit për të mbrojtur popullatën nga sëmundjet infektive, Ministria e Shëndetësisë në bazën e 97.4 për masa të veçanta të ligjit 15/2016 për parandalimin dhe luftimin e infeksioneve dhe sëmundjeve infektive, sipas udhëzimeve kombëtare të përgatitur nga Instituti i Shëndetit Publik, ka urdhëruar më datën 3/2017 mbylljen e çerdheve, kopshteve dhe shkollave të arsimit parauniversitar në datat 4, 5, 6 dhe 7 janar, ndërkohë Instituti i Shëndetit Publik rekomandon masat e mposhtme për parandalimin dhe kufizimin dhe luftimin e infeksioneve dhe sëmundjeve infektive nga përhapja e virusit të gripit. Mbulimi gojës dhe hundës me shami, mundësisht letre, gjatë kullitjes dhe të shtitjes të cilat hidhet më njëherë në koshin e mbeturinave, të të shtitet apo kullitet duke përdorur gropsën e brylit si mburoj, të mos shpërshtyhet në tokë. Larja më njëhershme dhe sa më shpesh e duarve me ujë të rrjedhshëm dhe sapun ose pastrimi tyre me alkool apo dezinfektant. Mënjanimi i prekjes së syve, hundës dhe gojës, përdorimi i maskave gjatë kollitjes apo të shtitjes apo në mjedise të mbyllura ku ka grumbullim masiv të njerëzve për një kohë të gjatë. Mënjanimi i kontaktit të ngushtë me njerëz të cilët janë të sëmurë. Pra çdo i sëmurë duhet të mbajë distancë nga të tjerët për t'i mbrojtur ata. Qëndrimi në shtëpi për çdo të sëmurë njëkohësisht në këtë sezon gripi, duhet përpiqemi të kufizojmë sa më shumë takimet dhe grumbullimet. Mjeti më i mirë për të parandaluar gripin është vaksinimi. Ministria e Shëndetësisë pas rekomandimeve të grupit të ekspertëve dhe IShP-s, po kryen falas vaksinimin e punonjësve shëndetësor si grupi i rëndësishëm risku. Ministria e Shëndetësisë dhe IShP kanë siguruar 93.250 doza vaksinimi kundër gripit të para kualifikuara nga UBSH. Kjo vaksinë do të shpërndahet në të gjitha drejtoritë rajonale sipas një plani të përgatitur nga IShP dhe më pas shpërndahet në qendra shëndetësore dhe aplikohet falas për gjithë personat kryesisht si poshtë, persona të mbushur mbi 60 vjeç, persona që vuajn nga sëmundjet kardiovaskulare, persona që vuajn nga diabeti, persona që vuajn nga sëmundje obstruktive të aparatit respirator, persona që vuajn nga astma bronkiale, persona të sëmundjet kronike të veshkave apo sëmundje kronike të tjera, personat me sëmundje tumorale, persona obez, gra shtatzana, personel shëndetësor. IShP rekomandon vaksinimin gjatë këtij sezoni të gripit për të mbrojtur çdo person nga gripi e për të parandaluar format e rënda të gripit, sidomos tek personat e sipër përmendur. IShP rekomandon trajtime medikamente antivirale për gripin me rekomandim të mjekut, pasi këto medikamente lehtësojnë shenjat e gripit dhe kufizojnë kohën. Të mos neglizhohet asnjë shenjë gripit, por sidomos vështirësia në frymarrje, e cila kërkon oksigjen dhe kujdes shëndetësor. Ulja e temperaturave në të gjithë vendin ka reaktivizuar shtabin e emergjencave pranë prefekturës së Gjirokastrës. Sipas prefekturës, të gjitha akset në qarkun e Gjirokastrës janë të qarkullueshme. Atëherë, nisur nga situata e ditëve të fundit, ku ka pasur temperatura të ulta, ngrirje të rrugëve, si dhe temperatura shumë të ulta, situata në qarkun tonë ka qenë e qetë, pa probleme, rrugët rurale dhe rrugët kombëtare kanë qenë të gjitha të kalueshme. Institucioni i prefektit qarkut Gjirokastër, si institucion që drejton shtabin e përballimit të emergjencave civile, i përfaqësuar nga sektori i emergjencave civile në qarkun e Gjirokastrës, ka mbajtur kontakt të vazhdueshëm edhe në ditët zyrtare të pushimit 1, 2 dhe 3 me të gjitha sektorët e emergjencave civile në njësitë vendore të qarkut Gjirokastër. Nga të gjitha njoftimet që kemi, situata është e qetë. Nuk kemi probleme blokime aksesh, shkarje, blokime të rrugëve të ndryshme rurale dhe situata në qarkun ton vazhdon të ngelet e qetë. Nisur edhe nga parashikimet e mundshme për ulje të temperaturave në ditët në vazhdim, shtabi emergjencave civile në prefekturën e qarkut Gjirokastër është në gatishmëri të plot për marrjen e masave për përballimin e situatave të mundshme emergjente. Të gjitha institucionet që marrin pjesë në këtë shtab kanë detyrimin ligjor që burimet njerëzore dhe mjetet i kanë në gatishmëri dhe janë të gjitha në gatishmëri për përballimin e situatave të mundshme nga emergjenca civile. Nuk janë raportuar probleme me energjinë elektrike. Nga të gjitha raportimet që kemi, sektori jon që kemi i emergjencave civile në prefekturën e qarkut ka komunikim të vazhdueshëm çdo orë me të gjithë sektorët e emergjencave civile në njësitë vendore dhe
gjithë ky raportim që vjen në prefekturën e Qarkut Gjirokastër raportohet në drejtorinë e përgjithshme të emergjencave civile dhe nuk kemi pasur. Nisur nga një urdhër i Ministrit të Shëndetësisë, të gjitha çerdhet dhe kopshtet, si dhe shkollat nëntëvjeçare, me një urdhër të veçantë janë mbyllur për datat 3, 4, 5, 6 dhe 7. Pasi temperatura do të jenë shumë të ulta, si dhe kërkohet në mënyrë të veçantë mënjanimi i ndonjë epidemie të gripit që ka rënë këto ditë në Shqipëri. Situata paraqitet e qetë, në qoftë se do të kemi zhvillime të mëtejshme, do t'ju mbajmë në kontakt nëpërmjet medjave tuaj. Është momenti të shohim informacionet më të fundit nga rajoni dhe bota. Për disa orë media turke lakuan emrin 28-vjeçar nga Kirgjistani si autor të dyshuar sulmit që përgjau kufesën e vitit të ri në Stamboll, por identiteti i vrasit vazhdon të rrethohet nga misteri. Televizioni turk TRT përhapi lajm se detetori ishte identifikuar si Ihake Moshparov, por ky i fund pretendon se është ngatëruar me vrasin për shkak të ngjeshmërisë me të. Sipas agjencisë së lajmeve, Aki Pres, 28-vjeçari, gjendet në Kirgjistan në 31 dhjetorin në janar, kishte udhëtuar drejt Stambollit për çështje tregtare. Në kthim mund dalua në aeroport nga forcat e rendit. Masharov raporton të ketë thënë se ishte në pyet nga policia për shkak të ngjashmërisë me njeriun që shfaqej në fotot dhe se më pas është lënë i lirë. Në rrjetet sociale ishte publikuar dhe një foto e pasaportës së tij. Më herët burimet policisë njoftuan dhe arrestimin e bashkëshortes së 28-vjeçar në qytetin e Konjas në Turqi, ku Masharpov kishte shkuar bashkë me të dhe fëmijët në fund të muajit nëntor. Ka përfunduar me një lumë gjak ku revolta është përthyer në një burg të Brazilit, pas inspektimit të bërë nga forcat e rendit në burgun e Manausit, rreth 60 personë rezultoi të vrarë, mes viktimave edhe 6 burgosë të cilët u prek koka dhe u hodhën nga dritaret. Sipas Sergio Fontes, kreu i sigurisë së shtetit Amazonas, bilanci mund të rritet ndërsa autoritetet kërkojnë një detaj më të qartë mbi shkallën e rebelimit të nxitur nga përleshja mes bandave rivale të drogës. Fatkeqësisht ka shumë të vdekur, disa prej viktimave u hodhën nga dritaret, disa të tjerë janë aratisur dhe pse nuk e dim se sa, po zhvillojnë kërkime në përpyje në autostrada. Shpresë Sergio Fontes, shef sigurie, sipas të përditshmës Globo, të paktën 12 rrugë sigurie u mbajtën peng për 17 orë, ndërkohë të gjitha forcat e sigurisë në Manosut janë mobilizuar për një operacion të jashtëzakonshëm në qytet. Përleshja nisi në orët e vona të së dielës, që u vënë në kontroll mëngjes në sënës, siç bën të ditur autoritetet. Sistemi i burgjeve në Brazil është vënë shpeshherë në shënjes të kritika për shkak të mbushjes së përleshjeve dekeprurse. Një filmim 12 sekundë që tregon në lëvizje të përshpejtuar mbushjen e Pekin me smog është duke qarkulluar në shpejtësinë internet. Vala me fund agresive ndodhis në kryeqytetin kinez nisi të premte dhe pritet vazhdoi deri në 5 janar. Pamjet i xhiroi një inxhinier britanik i cili jeton në Pekin prej 13 vitesh. Ndodhja në qytet ka mbritur sërish nivel të rrezikshëm, ai sa autoritet lokal vendos të shpërndarë alarm portokollësi atje, ashtu dhe në Taini, sidomos gjatë ftohtit të lehitur të dimrit kur kërkesat për energji pjesa më e madhe e cilës përmbushen me qymyr guri rritet në mënyrë drastike. Sidomos mjafton dhe smogu, rajoni veriore dhe ato qëndrorë të vendet përballen me parashikim të qendrës kombëtare meteorologjike dhe me një mjergull të dendur që në disa zona do të ulë dukshmërinë më pak se 50 metra. Kina është në vitin e tretë të luftës me ndotjen, qëllimi së cilës është zbutja e dëmit që i është bërë qiellit të saj, tokës dhe ujit pas dekadash të tëra rritjes të furishme ekonomike. Qeveria filipineze pretendon se po fiton në luftën ndaj drogës dhe tashmë rrugët janë më të sigurta pavarësisht imazheve horror të kufoma që dërgjen në rrugët e vendit. Presidenti filipinez Rodrigo Duterte ka përshëndetur fushatën brutale në luftën ndaj drogës që vendi i tij ka përjetuar 6 muajt e fundit, ku rreth 6000 persona janë vrarë nga policia dhe civil të thjeshtë. Afro 900 pordorues droge janë vendosur policin nga frika se mos i vrisnin mes të rrugës, shumica të cilëve janë futur në burgje të mbipopulluar. Duterte i ardhën në pushtet në 30 qershor të vitit që lan pas ka deklaruar se ligji i tij për të dhe pa gjyq për dorues të trafikantëve drogës që nuk dorëzojnë policinë do të vijnë të aplikojnë deri në fund të mandatit prezidencial. Pavarësisht pretendimeve për fitoren e qeverisë filipineze, imazhet e re nga spitali i kryeqytetit Manila tregojnë më tepër trupa të pajetë të sill nga rrugët. Edhe pse numri i vrasjeve shtohet, qeveria filipineze vlerëson drogën jo thjesht si çështje sigurisë kombëtare, por dhe një çështje shëndetësisë publike, duke ndërtuar dhe shumë qendra reabilitim për rreth vendit. Ecim të tjera informacione, mediat e huaja kanë rikthyer vëmendje në prodhimin e drogës në Shqipëri. Sipas medjave italiane, pa lejen e grupeve kriminale shqiptare, nuk mund të kalosh në kanalin Otrantus. Droga nga Shqipëria rikthehet sërish në vëmendjen e medjave ndërkombëtare dhe ditët e para të vitit të ri. E përditshme italiane La Repubblica i kushton një artikull të posaçëm këtij fenomeni me titullin 80 kilometra të bregdetit të Salentos në duart e trafikantëve, drogë, armë dhe tritol nga Shqipëria. Sipas asaj, shqiptarët sotrojnë rrugën ballkanike të trafikut të drogës, armëve dhe emigrantëve drejt vendit. Në kanalin e Otrantos nuk lëviz asgjë pa përçimin e grupeve kriminale shqiptare. Ata janë të fokusuar në trafikun e drogës dhe armëve,
e cili është më i thjeshtë për të menaxhuar. Ndërsa trafiku i migrantëve ju është lënë në dorë rastësisht grupeve kriminale turke për të transmetuar drogën, armët dhe eksplozivin shqiptarët përdorin gomone dhe avion të vegjël. Thuhet më tej në shkrimin Bregdeti i Puljas është zgjedhur jo rastësisht nga trafikantët shqiptar. Plazhet me rër bëjnë që gomone dhe avionët të kenë më të lehtë qëndrimin. Në këtë rajon ka mjaft shtëpi të pabanuara për të fshehur mallin, ndërsa pyjet e dendura janë vendet më të mira për të fshehur makina të cilat ngarkohen për të dërguar drogën drejt veriut të Italisë, thuhet në shkrim. Edhe agjencia gjermane Deutsche Welle shkruan për drogën në Shqipëri, ku e cilëson vendin tonë një parajsë të kanabisit në Europë. Shqipëria është ndruar në rajonin kryesor të rritjes së kanabisit dhe policia duket se është e pafuqishme përballë kësaj situate. Më tej angre pyetjen vende ballkanik po humbet luftën kundër tregtisë së parishme të drogës. Deutsche Welle sjell historinë e dy grave në Rëshën me emra të ndryshuar, Mira dhe Rita, që ishin punosur për 10 euro në ditë në një pikë ku punoi kanabisi. Deutsche Welle shkruan më tej se ta shqyqyetur femrat e kanabisit i shpëtojnë inspektimit të policisë, ndërsa fitohet deri në 200 euro për 1 kg kanabis. Sipas agjencisë gjermane të lajmeve, duket se varfëria i shtyn njerëzit drejt kanabisit. Kjo pasi sipas saj, me gjithë premtimet, qeveria kryeministrit Rama nuk ka arritur ta reduktojë varfërinë në vend. Shumë vendit shojmë dhe para shikimin e motit. Gjirokastër.com dritarja juaj e informacionit vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjirokastër.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Me para shikimin e motit, përfundojmë këtu edicionin informativ. Televizioni Kanal 7 ju lënë shoqërinë programin e vim bashkë më pafshë. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.